KM TV. Nëse nuk doni ta ndëgjoni zërin, uleni volumin dhe ndjekini historinë vetëm përmes shkrimit. Përshëndetje të nderuar. Edhe unë dua të tregoj historinë time. E di që shumë do më paragjykoni, po jam mësuar me paragjykime dhe pa drejtësi. Jam 31 vjeçare, jam nën e dy vajzave, të cilat janë jeta ime. Për ta jetaj. Qysh në moshën e re, për mua fillaj një jetë me shumë dhimbje. Jemi një familje e respektuar. Jemi 5 motra dhe një vëlla, i cili është drita e syve për ne. Unë jam vajza e tretë, me vëllaun kemi diferencë 13 vite, kurse me motrën e madhe 10 vjetë. Mua prindrit më kanë këqyrë si një princeshë. Unë isha vajza më e dashur në familje. Edhe pse pas meje vinë edhe tri motra më të reja. Isha në shkollë në vetë të dytë, kur vëllau u martua. U gëzuam shumë. Morëm nusën e vëllaut. Për ne ishte një gëzim shumë i madh. Sa i kishim të vetmin vëlla, drita e syve, ishte për ne. Pas një muaji të martesës së vëllaut, babai nuk dihej mirë, i cili mbeti në karrige. Për ne u shua çdo gjë. Pastaj më ndodhen edhe shumë gjëra të tjera. Ku isha e vetmja në shtëpi që isha shëndosh e mirë. Dhe më mbetën të gjitha punat. E shtëpis, kemi pas edhe lopë, gjitha vetë një ba, po këtu se nuk ishin qenë të zeza për mua, që isha 18 vjetë. Po më ndove edhe më e zeza. Ishte mbrëmje, mu dasht me shku deri te një shoqe. Më duhej ta pyes për detyra. Se kisha mungu një kohë. Mora motrën edhe shkova. Se deri sa i prita punët, nuk gjeta kohë të shkaja, veç ratere. Deri sa shkova, ajtar i shkon tër i zi për mu. Rrugës ka shkojmë të këshoqja, dhe një komshi, i cili e kem respektu si familje. Ka artë e na ka hangër dreka e darka. Del, më ndal, kinë se pon vetë për babën si e ka gjendjen. Më ndalem, ti të regal. Ai më ka për kraho e më ngre zhanë. Më shten në shtëpi të shkaut, e cila ishte e pabanuar. E motrës i bërtet. Unë të bërtit si e qmenur më shten në dhomë, ku unë të ndoj të iko, kurse motra rrugës të bërtit stakon një patrol. Dhe ju del për para, ju tregon, kurse unë për motër nuk dija asgjë,
se dhja ku është. Se kur më kapi, të më gre, motrën e kam një duke bërtit. Kur vim patrolla atë, tek shtëpia e pabanuar, mua veç më kishte marrë vajznin komshiu pja, dhe kishte ikur. E ditë të tëra e kërkuan, por se gjetan, on nuk i tregova askujt, derisa një ditë erdhe patrolla ime për kontroll. Gatë, prindrit e kuptuan gjithçka. Dhe ata u mërzetën shumë, pastaj më thanë që on kisha shkuar me dëshirë. Sepse ishte shumë vonë dhe s'më besanin. Për asgjë, për on, aq keq që më erdhe u largova nga shtëpia, dhe dola të jetoja në qytet, me qera. Më pas shumë mundimeve unë gjeta punë, dhe vendosa të mos shkoja në shtëpi, deri në momentin ku t'ju dëshmoja që nuk kisha shkuar me dëshirë me komshiu plak. Por që ai që ndodhe ishte padashjen time. Aty u punsova dhe në punë, u njoftova me djalin e shefit tem. Ai më sillej për rreth, por on nuk i japja asnjë shenjë, derisa një ditë më ndali pas orarit. Dhe më tha, duhet të vish në zyrë. U shkova, a i më tregoj që i pëlqeja shumë, por nuk dente asgjë për mua. I thash që kam shumë gjëra që nuk mund t'i tregaj. Prandaj të lutem mos më pyet. A i ishte interesuar nga vi që farbëj e shumë gjëra të tjera. Dhe kishte kuptuar se çfarë më kishte ndodhur. Motra ime i kishte treguar gjithçka për mua, prandaj më mori një ditë tjetër në zyrë, dhe më tha të i tente të gjepa, dhe se do më ndihmonte i dëshmoja prenderve që gjithçka kishte qenë me zarë. Dhe ashtu bëri. Më ndihmoj për gjithçka. Unë u ktheva tek shtëpia ime. Dhe së bashku me mua, ishte edhe djali i shefit tem, i cili tregoi gjithçka babait tem, dhe ai besoi. Pastaj i tha, unë dua të fejohem me vajzën tënde, edhe pse kjo nuk më ka dhënë asnjë shpresë. Por e di se e ka nga frika, se mos e lëndaj, por ju premtaj, që do të kujdesem shumë për të. Prandaj, babaj em pranoj dhe ne u fejuam, por pastaj, nëse do një tadini, vazhdimin e historis, bëjë një video like dhe subscribe.